Ata përshtype kryetare së kuvendit të Shqipërisë, zonjës Lindita Nikolla dhe kryetarit Klaut Konjufta. Po, e ndjekim. Për këtë vizit, e me shpresën që do t'u akthej vizitën sa më shpejt. Fjala është e juaja. Faleminderit, vlla Glauk. E lumtur jam shumë sot që jam në Kosovë. Po aq e lumtur që pata fatin dhe nderin bashkëbisedoj me ju edhe me bashkëpunëtorët tuaj më të ngushtë. Ne jam ne t'ju them që kjo është vizita ime e parë jo vetëm jashtë Shqipërisë, por vizita ime e parë edhe jashtë Tiranës, sepse nuk kam vizituar ende një qytet tjetër Shqipërisë, kështu që është jo vetëm dëshirë, por edhe një moment emocional të jetë veçantë që t'jem sot në Kosovë edhe t'takoj vëllain tim, kryetarin e kuvendit Kosovës, zotin Klaut Konjufta. Besoj që kjo nuk është vetëm një lloj simbolike për të ruajtur traditën që autoritetet e larta të Shqipërisë të Kosovës kanë që vizitën e tyre të parë të adresojnë në vendet respektive, ashtu sikur se ishte edhe vizita e Glaukut në Tiranë në 7 qershor, por është mirë të veprojmë kështu sepse kemi marrë përsipër t'u shërbejmë shqiptarëve në Kosovë, në Shqipëri, ndaj që të shërbejmë më mirë dhe të jemi me më shumë rezultate, patjetër duhet kemi së pari edhe bashkëpunimin me njëri tjetrin. Nga ana tjetër, kjo është një vizitë që tregon që nuk kemi më kohë për të humbur. Duhet fillojmë me forca të shtuara, me një sinergji të re, bashkërendimin dhe bashkëveprimin në mënyrë që rezultatet të jenë edhe më të prekshme. E theksova edhe në fjalën time, teksa mora detyrën në kuvendin e Shqipërisë, që bashkërendimi i punëve dhe veprimi i përbashkët me Parlamentin e Kosovës do të jetë një nga prioritetet e detyrës ime nën përgjegjësinë e lartë të drejtimit të punëve të kuvendit të Shqipërisë. Ndaj ne sot rat dakord që kuvendet të nxisin bashkëpunimin, por jo vetëm ta lëmë këtë në planin emocional dhe në planin e dëshirave që të dy anët kemi, por ta bashkërendojmë me një plan konkret takimesh dhe agendash tematike të fokusuara me më shumë rezultate për qytetarët edhe në Kosovë dhe në Shqipëri. Ne inkurajojmë mbledhjet e përbashkëta të qeverive, do të institucionalizojmë edhe mbledhjet e përbashkëta të drejtuesve të komisioneve të parlamentare, por dhe të delegacioneve parlamentare në institucionet ndërkombëtare, dhe besoj që do të shërbej si një moment i mirë që ngritja e Komitetit Përbashkët për të parë se si po shkojnë marrëveshjet dhe dakordësimet që dy qeverit tona po bëjnë, të jetë paralelisht edhe me praninë e përfaqësuesve të dy parlamenteve tanë, duke menduar që është një mekanizëm efikas për ndjekjen dhe zbatimin e projekteve të përbashkëta.